Kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferraj, ka denoncuar gjendjen e krijuar në rrugët e qytetit bregdetar si pasojë e rreshjeve të shiut që ra para ditën e së mërkurës. Para 5 ditësh, bashkia pastroi kanalet kulluese të ujrave të zeza. Sot ran 10 minuta shi. Fillon statusi i kreut të selis blu të qytetit bregdetar. Këto pamje dhe gjendja rënduar i qytetarëve të bllokuar në pamundësi të nxjerrin fëmijët nga shkollat janë rezultati keqqeverisjes 13 vjeçare të bashkisë më të korruptuar të vendit. Ky skandal më i fundit dhe i nevaritshëm na rikujton se Durrësi është katandisur më keq se vende në gjendje lufte. Ky është Durrësi i Dakos, Çelës dhe Ramës. Përfundon Zoti Xhaferraj statusin e tij të publikuar në rrjetin social Facebook.